Janë ndër të fundit që janë bashkangjitur NATO-s, por qytetarët e Shqipërisë janë ndër të parët për t'i kapur pushkët nëse lind nevoja e mbrojtjes së atë dhe jo të tyre. Në pyetjen nëse shpërthen lufta, a jeni të gatshëm të luftoni për vendin tuaj, përgjigje pozitive dhanë 69% prej atyre që i përfshiu një sondazh ku intervistuan 31.000 persona në 32 vende anëtare të aleancës më të fuqishme ushtarake në botë. Kësaj vetëm banorët e Turqisë janë shfaqur më të vullnetshëm për të dhënë jetën për vendin e tyre, me 88% të deklaruar gati për luftë. Sipas hulumtimit të bërë nga Instituti për Hulumtime të Politikave të Jashtme me selin në Amerikë, në 5 popull më të gatshëm për të vetë mbrojtur janë suedezët me 66%, finlandezët me 64% dhe malezezët me 63%. Derisa 10-shën e parë e kompletojnë edhe Greqia, Norvegjia, Lituania, Polonia dhe Slovenia. Ndërsa shtetet me gatishmëri më të ulët të popullsisë për të vetë mbrojtur dolën Slovakia me vetëm 25%, Gjermania me 27%, Holanda me 30% dhe Hungaria e Çekia me nga 33%. Ndërkohë të guximshëm nuk po shfaqen as dy shtetet e vetme veri amerikane. Vetë qytetarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë përgjigjur vetëm 37% të gatshëm të luftojnë për vendin e tyre, ndërsa kanadezët dolën pak më trima me 39%.